Drita Ndajti, i akuzuar për masakrën e punonjësve të policisë 4 vjet më parë, ka kërkuar sot zhvarrosjen e oficerit të policisë Kastriot Feskaj. Ai ka hedhur dyshime se vrasja e tij në operacionin e 9 gushtit nuk ka ardhur nga pistoleta e Ndajtit, por e dikujt tjetër. Për këtë, ai ka kërkuar dhe zhvarrosjen dhe kryerjen e ekzaminimeve për plumin që mori në kokë Kastriot Feskaj. Kërkesa e Ndajtit është hedhur poshtë nga gjykata e krimeve të rënda. Sipas tij, kjo kërkesë është vrasje e dytë për Feskajn. Ndajti ka premtuar deklarimin e emrit se kush e ka vrarë Kastriot Feskaj në seancën e radhës, ndonse ka akuzuar dhe trupin gjykues për një anshmëri, pasi nuk pranon asnjë kërkesë të tij. I pandehuri e ka mbyllur deklarimin me: "Nder dhe respekt për viktimën, të gjendet kush e ka vrarë." Në datën 4 nëntor 2013 do të zhvillohet edhe seanca e radhës. Drita Ndajti akuzohet për vrasjen e 4 efektive të policisë gjatë një aksioni për kapjen e tij.